Ditët e nxehta të verës, qytetarët Elbasanas po I kalojnë duke hasur vështirësi në furnizimin me ujë të pijshëm. Por sipas drejtorit të ndërmarrjes së ujësjellës kanalizimeve në Elbasan, shkak për mungesën e ujë të pijshëm, sidomos në zonat periferike, bëhet shpërdorimi I tij për vaditje. Dhe po ashtu lidhjet e paligjshme që sipas Aurel Kajës, tashmë ka filluar aksioni për verifikimin dhe shkëputjen e tyre. Po, kemi ndërmarrë një aksion me debitorët që janë për lidhjet e paligjshme. Disa prej tyre janë kallëzuar dhe penalisht pranë organit prokurorisë. Disa të tjerë është bërë prerë ujit. Ne po merrem me to, po evidentojmë dhe për çdo person ku do ketë shkelje ligjit do merr masa. Që duhet mendojnë sikur ato të ishin mes pallateve, mos ishin aty ku e kanë shtëpinë, do të thonë jashtë në periferi të Elbasanit, po të mendojnë sikur janë mes pallateve dhe të vinë një person me nga puna dhe mos ketë ujë shtëpi. Do thonë është merr, sepse ai atje do rritë ujë si baçën. Ne kemi pas raste kur kemi dash vendosim dhe sahate dhe nga persona që janë periferit e pasajt jemi kundështuar me kuptimin që jo po do na vi shumë lek kujti sepse ne do uisim dhe qik bachen apo kemi gjera tila. Kështu që I lutem që të mendojnë edhe ato se kur t'jen këtë poshtë sepse me vërtet çështja e ujit është çështje sociale që kemi nevojë gjithë, e dim që ka dhe problematika të ndryshme, e dim që rrjeti është I amortizuar, është investime që janë bërë para shumë vitesh, por ne po vazhdojmë normalisht për rregullimin e tyre dhe kështu që kemi kuptimin e gjithë, që kur mbushet depozita apo mbarojnë punët e veta mos e shpërdorin ujin. Kjo verë ka qenë një ndër më problematiket sa I takon furnizimit me ujë të pijshëm thuajse në të gjitha bashkitë e qarkut të Elbasanit.